Tre gjukate sa apelit të krimeve të rënda të komanduar në apelin e Tiranës morën në shqyrtim këtë të hënë çështjen e Izet Haxhis. I shtruprojë se ish kryeministri Sali Berisha i dënuar me 25 vite burgim si një nga pjesëmarrësit në vrasjen e deputetit demokrat Azem Hajdari. Trupa gjykuese e kryesuar nga Dimitër Lara me antar Sokol Binaj e Nure Dreni dëgjuan pretendimet e kërkuesit Izet Haxhia dhe të avokatit të tij, të cilët kërkuan riçeljen e procesit me argumentin se do të paraqisnin prova të reja për të vërtetuar pafajsinë e ish shtruprojës së Berishës. Vet Haxhia procesin ndaj të cilit ngeci për pak kohë pasi nuk ishte gjykatës për shqyrtimin e çështjes, u shpreh se është dëshmitari okular i ngjarjes së rënë të 21 viteve më parë, por nuk është dëgjuar nga asnjë gjykatë. Ai pretendoi se ka prova që ndryshojnë tërësisht rrjetën e ngjarjeve. Haxhia ka këmbgulur gjatë gjithë kohës që dosja e tij të shqyrtohet nga gjykatës, të cilët e kanë kaluar vetingun, por në fakt të tre gjykatësit që po e gjykojnë rastin e tij janë në proces rivlerësimi. Kundër kërkesës së Haxhiaj, doli prokuroria Fationa Memçaj. Sipas saj, duhet që kërkuesi të paraqesë provat e reja mbi bazën e të cilave kërkohet riçelja e procesit gjyqësor. Prokuroria theksoi se në mungesë të provave të reja, kërkesa e Haxhis duhet rrëzuar. Pasi dëgjoi pretendimet e palëve, trupa gjykuese caktoi 18 marsin, si ditën kur do të shpallë vendimin për çështjen në fjalë. Më herët, gjykata e shkallës së parë vendosi të pranojë kërkesën e Izet Haxhis për rivendosjen në afat të çështjes. Çka nënkupton se i pandehuri ka mundësinë të apelojë vendimin e dënimit me 25 vite burgim. Këtë të drejtë ai mund ta ushtrojë vetëm pasi të shprehet dhe gjykata e apelit. Izet Haxhia kërkon rihapjen e dosjes Hajdari me argumentin se ka prova për pafajsinë e tij, dhe nga ana tjetër implikon në krimin e rënd personazhe të rëndësishme të jetës politike, mes tyre dhe ish kryeministrin Berisha. Ai u ekstradua në Shqipëri pas 12 vitesh qëndrim në shtetin turk.